Mirëserdhët në imazhin e ditës të nderuar shikues, këta janë kryetitujt për sot. Kosova kërkon antarësim në BE dhe NATO, ku vendin nxjerr rezolutë që dënon agresionin rus në Ukrainë. Vazhdon agresioni rus, mbahet rundi dyti bisedimeve, Putin thot se do ta përmbush misionin për çmilitarizimin e Ukrainës. Arrestohen 8 persona në rastin Brezovica, 3 prej tyre janë ish zyrtar të Ministrisë së Mjedisit. Presidenti Milo Djukanovic i ka dërguar kuvendit Mali të Zi propozimin që mandatar për formimin e qeverisë si e Dritan Abazovic, i bindur se është në interesin më të mirë të Mali të Zi që sa më shpejt të jetë mundur qeveria me kapacitet të plot, veçanërisht për shkak të sfidave shtesë të sigurisë dhe politike të krijuara nga lufta në Ukrainë, si dhe reflektimi i saj në stabilitetin e rajonit ton, pres që parlamenti të mbajë një seancë dhe të vendosë për programin dhe përbërjen e qeverisë me propozim e mandatarit, thuhet në deklaratën e Djukanovicit. Kujtojmë se Abazovic ishte zëvendës kryeministër në qeverinë e deritashme. Abazovic po ashtu ka thënë se do të krijojë një qeveri të pakicës në Malin e Zi. Në Prishtinë, deputetët e Kuvendit Kosovës me 94 vota pro, asnjë kundër dhe asnjë abstenim, kanë miratuar rezolutë që dënon agresionin rus në Ukrainë. Përmes kësaj rezolute i kërkohet qeverisë që të aplikojë për antarësim në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Kryeministri Albin Kurti u ka bërë thirrje 5 shteteve mos njohse në Bashkimin Evropian që ta njohin pavarësinë e Kosovës. Ai tha se mos njohja përbën cenim për sigurinë e kontinentit evropian. U bëjmë thirrje 5 shteteve mos njohse brenda Bashkimit Evropian, Spanjës, Slovakisë, Rumanisë, Greqisë dhe Kiprës, që të njohin këtë realitet e të vërtet, duke njohur urgjentisht pavarësinë e Kosovës në mënyrë që të mos lejohet përdorimi i preteksteve false dhe analogjive të paqëndrueshme për të nxitur ndarje e konflikte në Evropë. Pavarësia e Kosovës është një rast që merr parasysh padrejsinë shekullore, okupimin, luftën dhe gjenocidin e Serbisë mbi popullin ton, është në përputhje me të drejtën e popullit ton për vetëvendosje dhe siç është vullosur në gjykatën ndërkombëtare drejtësisë në përputhje me të drejtën ndërkombëtare. Derisa po flasim ne këtu, në rrugët e të gjitha qyteteve të Ukrainës po luftohet. Pamjet e luftës nuk janë diçka e panjohur për ne dhe as për shtetet tjera në Ballkan. Skenari agresionit rus ndaj Ukrainës sot ka të njëjtën frymë, sikur skenari i gjenocidit të Slobodan Miloševićit në Ballkan. Vladimir Putin sot, sikur dikur Slobodan Milošević, përdor çdo mjet propagande dhe gënjeshtre për të arsyetuar agresionin e vet. Agresioni ushtarak rus mbi Ukrainën po përshkallëzohet dhe po prodhon pasoja të mëdha si në jetë njerëzish, ashtu edhe në krizën humanitare. Ne kemi kërkuar që qeveria e Kosovës të ndajë edhe një fond veçantë për qeverinë dhe qytetarët e Ukrainës për t'ju dalë në ndihmë në këtë periudhë tepër të rëndë për ta. Ne i bëjmë thirrje qeverisë që të ndërmarrë iniciativën që në rast nevoje të mundësoj strehimin e 5000 qytetarëve të Ukrainës të shpërngulur nga lufta. Ky rrështim i jep kuptim vendit tonë Republikës së Kosovës. Jo sepse njohim mirë përballjen me agresorin, jo sepse kemi të gravuar përpjekjen për liri e përshtirim, por sepse besojmë si shtet e si popull në vlerat që mbrohen sot në Ukrainë e në botën demokratike dhe euroatlantike. Antarësimi i Kosovës në NATO, integrimi në BE, i gjitha vendeve ballkanike me aspirata të qarta pa ambiguitet në familjen euroatlantike duhet të jetë misioni i ri euroatlantik. Është katrimtare të shohim se për këto vende dhe regjime identiteti kombëtar dhe shtetëror konsiderohet si territor, cilin mund të shkelin ata që posedojnë fuqin e shkatrimit në mas. Pa kush ka besuar se sikur se në fund shekullin e 20 dhe në fillim të shekullit 21, se ka lider, regjime e struktura të cilat jetën dhe lirin njerëzore e shojnë vetëm përmes prizmit koordinatave, kalkulimeve geopolitike e balistike.
Emisari i posaçëm gjerman për Ballkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin, ka thënë se Gjermania e mbështet Kosovën për pranim në gjitha organizatat ndërkombëtare përfshir Këshillin e Evropës. Në një intervistë për Frankfurter Allgemeine Zeitung, ai ka thënë se mbetet të shihet se kur do të vendos Kosova për aplikim dhe se pranimi i saj nënkupton një mbrojtje të madhe të drejtave për qytetarët dhe qytetet edhe për minoritetet në Kosovë. Ai po ashtu ka kritikuar Serbinë që nuk ka vendosur sanksione ndaj Rusisë për pushtimin e Ukrainës si vendi i vetëm në Evropë krahas Bielorusisë. Kroacia mbështet maksimalisht dhe avokon për antarësimin e Kosovës në NATO. Ky është zotimi që ka marrë ministri i mbrojtjes së Kosovës Armend Mehaj në një bisedë që ka zhvilluar me homologun e tij kroat Mario Banožić. Ishte zotimi ministrit kroat për angazhim dhe mbështetje maksimale nga autoriteti i tij dhe Republika e Kroacisë për avokim në synimin ton për antarësim në NATO në një proces të përshpejtuar. Në anën tjetër, të njëjtin në qëndrim, se të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor me orientime euroatlantik duhet të jenë të bashkuar në tejkalimin e çdo sfide që mund të cënoj sigurinë dhe stabilitetin e rajonit, ka shkruar ministri Mehaj. E ambasadori i SBA-s në Kosovë, Jeffrey Hovnir, ka folur rreth agresionit ushtarak rus në Ukrainë. Ai në një shkrim autorial ka thënë se ishte presidenti rus Vladimir Putin ai i cili zgjodhi luftën. Diplomati amerikan thotë se bota mbetet e bashkuar rreth ndihmës së ofruar për Ukrainën. Pushtimi i Ukrainës nga Putini do të jetë një dështim strategjik për Kremlinin dhe do të shkatërrojë të ardhmen e popullit rus. Kur të shkruhet historia e kësaj epoke, do të tregohet se zgjedhja e Putinit për të nisur një sulm të paprovokuar, të padrejtë dhe të paramenduar e la Perëndimin më të unifikuar dhe Rusinë më të dobët, ka shkruar ambasadori Hovnir. E sot, ndërua shikues, është dita e 8 e sulmeve të Rusisë mbi Ukrainën, ndërkohë ka nisur të mbahet rundi 2 i bisedimeve mes palës ruse dhe ukrainase në Bielorusi, në rajonin Brest. Pala ukrainase është paraqitur me kërkesa si armë pushimi dhe korridorit për ndihmë humanitare në qytetet e bombarduara. Gjithashtu, nga terreni raportohet për luftime në qytetin Mariupol, për cilin pala ruse thot se e ka nën kontroll, ndërsa pala ukrainase thot të kundërtën. E presidenti rus Putin i ka thënë homologut francez Emmanuel Macron se Rusia me sukses do ta përmbyllë misionin e demilitarizimit të Ukrainës. Delegacioni i Ukrainës kam rritur me helikopter për rundin e dytë të bisedimeve me palën ruse në regionin Brest të Bielorusisë. Rundi i parë i bisedimeve është mbajtur në kufirin mes Ukrainës dhe Bielorusisë me 28 shkurt, por pa ndonjë rezultat. Palët ishin tërhequr për konsultime dhe ishin pajtuar për vazhdimin e bisedimeve. Ndërkohë, presidenti rus Vladimir Putin i ka thënë presidentit francez Emmanuel Macron se Rusia me sukses do ta përmbyllë misionin e demilitarizimit të Ukrainës dhe do ta bëjë atë neutrale, për të cilat ka thënë se janë edhe qëllimet e tij. Në bazë të asaj që kanë biseduar, Putin ka thënë se çfarë do përpjekje e Ukrainës për t'i vonuar bisedimet do të rezulton në shtimin e kërkesave të Rusisë. Gjithashtu, Putin ka thënë të mos jeti kënaqur me fjalimin e presidentit Macron të mbajtur dje, në të cilin fjalim Macron e konsideron presidentin rus të vetmin përgjegjës për fillimin e luftës. Ndërkohë, në teren, situata mbetet e rëndë. Në qytetin jugor Mariupol, ushtria ukrainase ka thënë se ushtria nuk do ta lejon dorëzimin e qytetit. E forcat ruse kanë marrë kontrollin e qytetit port jugor të Khersonit, thonë zyrtarët lokal. Është qyteti i parë i madh Ukrainas që është pushtuar që nga fillimi i ofenzivës ruse. Ndërkohë mësohet se organizatorët e lojrave paraolimpike në Pekin të Kinës i kanë dërguar për në shtëpi sportistët rus dhe bielorus, duke thënë se Moska dhe Minsku janë fajtore për shkeljen e paqes olimpike. Ndërsa Rusia këtë ndales e ka quajtur monstruoze. E Rusia ka pranuar për herë të parë për viktimat ushtarake gjatë sulmit të saj në Ukrainë, me 498 trupa të vrarë dhe 1597 të tjerë të plagosur. Gjykata ndërkombëtare penale në Hagë ka filluar mbledhjen e provave të krimeve të mundshme të luftës të kryera në Ukrainë. Kryeprokurori Karim Khan ka thënë se ai hapi një hetim të menjëhershëm pasi ju kërkua ta bënte këtë nga 39 vende. Ai do të mbuloj akuzat për krime lufte, krime kundër njerëzimit dhe gjenocid dhe do të shtrihet deri në aneksimin e Krimes nga Rusia në vitin 2014.
E presidenti Ukrainas në ditën e 8 të luftës në Ukrainë tha se vendi i tij do të rindërtohet dhe se Rusia së shpeti do të ballafaqohet me dëmshpërblimin. Në anën tjetër, BE dhe NATO kanë bërë thirrje Rusisë për armpushim të menjëhershëm në Ukrainë, përderisa kryediplomati rus Sergei Lavrov tha se NATO ja po ndryshon duke forcuar sigurinë e perëndimit me koston e Rusisë. Plani, які будувалися роками, підло прорахував. Gjatë një adresimi që i bëri popullit Ukrainas pas bisedimeve të mbrëmshme që pati delegacioni Ukrainas me atë rus dhe pas disa ditëve të bombardimeve, prezidenti Zelenski u zotua se vendi do të rindërtohet dhe tha se Rusia do të mësoj për dëmshpërblimet. Edhe nëse shkatroni të gjitha katedrale dhe kisha tona, nuk do të shkatroni besimin ton, besimin ton të sinqert në Ukrainë dhe Zot, besimin të njerëzit, thot ai. Ndër të tjera, Volodymyr Zelenski thot Putinit se ai duhet të mbrojë njerëzit që flasin rusisht jo në të gjithë botën, por në shtëpinë e tyre. Kjo duke të jetë një referencë ndaj pretendimit të Moskës se veprimi i tyre është në mbrojtje të njerëzve që flasin rusisht në Ukrainë. Zelenski gjithashtu e krahason pushtimin e Rusisë me një virus. Ndryshe, ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov përsëriti pretendimin se qeveria ukrainase është një regjim neonazist dhe tha se bandat po plaçkitin qytetet që përfshin Mariupolin. Lavrov tha gjithashtu se Ukrainasit po përdorin civilët si mburoja njerëzore. Aja krahasoi SBA-n me Napoleonin dhe Hitlerin, duke thënë se në kohët e kaluara, Napoleoni dhe Hitleri kishin një qëllim për të nënshtruar Evropën. Amerikanët tani po e bëjnë këtë gjë. Njerëzit në mbar botën po reagojnë kundër pushtimit rus të Ukrainës. Protesta janë shënuar pothuajse në gjithë botën, ndërsa policia në Rusi ka arrestuar më shumë se 8000 protestues kundër luftës në gjithë vendin. Pushtimi Ukrainës nga presidenti rus Vladimir Putin më 24 shkurt ishte një tronditje për shumicën e rusëve, të cilët nuk mund ta imagjinojnë të shkojnë në luftë kundër një vendi që ata shpesh e quajnë komvëlla. Legitimiteti i Putinit mund të jetë në rrezik pasi Kremlini po zgjedh për një përgjigje gjithnjë më represive ndaj mospajtimeve të brendshme. Me gjithë kërcënimet e qeverisë për ndjekje penale, për akuza për tradhti të lartë dhe nganjëherë trajtim mizor të protestuesve, mijëra njerëz dolën në protesta kundër luftës në rrugët dhe sheshet e qyteteve ruse pas fillimit të ndërhyrjes ushtarake. Demonstratat masive ishin të menjëhershme ku përfshihen edhe figurat e larta publike. Dhjetra njerëz janë arrestuar nga autoritetet ruse, megjithatë protestat në shumë vende po vazhdojnë. Një nga protestat më të mëdha që u shënuan në Munich në vitet e fundit kishte më shumë se 40000 njerëz të mbledhur për të protestuar kundër luftës në Ukrainë. Partitë, shoqatat dhe bashkësitë fetare e kishin organizuar atë dhe organizatorët prisnin që të merrnin pjesë vetëm rreth 4000 njerëz. Folësit jo vetëm që shprehën solidaritetin me popullin Ukrainas, por gjithashtu bën një lidhje me disa nevojave perëndimore për energji dhe agresionit të presidentit rus Vladimir Putin. E qytetet italiane mbajtën protesta me pishtar duke bërë thirrje për paqe në Ukrainë. Në fund të një dite agjërimi dhe lutjesh, pas rekomandimit të Papa Franciskut, shumë italian treguan solidaritetin e tyre me Ukrainën dhe popullin e saj, duke organizuar procesione me pishtar për paqe në qytete të ndryshme. Protesta kundër pushtimit të Ukrainës janë mbajtur edhe në shumë vende të tjera të Evropës dhe botës. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani gjatë vizitës së saj zyrtare në Maltë është takuar edhe me ministrin e punëve të jashtme dhe Evropës Evaris Bartolo. Nëpërmjet një postimi në Twitter Osmani shkruan se me vendet aleate si Malta, pozita jonë ndërkombëtare vetëm do të forcohet. Ajo shkruan se ka falendëruar zyrtarët e Maltës për qëndrimin e vazhdueshëm për Kosovën dhe mbështetjen e përpjekjeve tona për integrimin në Bashkimin Evropian. E raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, po qëndron në Kosovë. Ajo gjatë ditës së sotme ka zhvilluar takime me kryekuvendarin Gleukë Njufca. Sipas tij, antarësimi për shpejtuar i Kosovës në BE dhe në NATO do t'i shërbente jo vetëm sigurisë rajonale dhe evropiane, por edhe asaj globale, e rrezikuar seriozisht nga pushtimi i paprovokuar rus i Ukrainës. Tutje Konjufca kërkoi që procesi liberalizimit të përmbyllet sa më parë, pasi që sipas tij Kosova i ka përmbushur kriteret. Në anën tjetër, eurodeputetja von Kramon konfirmoi për kushtimin e saj për ta ndihmuar Kosovën në procesin e liberalizimit vizave, integrimin në familjen e Bashkimit Evropian dhe në strukturat euroatlantike.
Dialogu duhet të jetë bazuar në principe të caktuara dhe palët duhet jenë të barabarta. Kështu ka deklaruar sot Zëvendës Kryeministri Besnik Bislimi në tryezën organizuar nga grupi për studime juridike e politike ku diskutua ecuria dialogut Kosovë-Serbi. Dialogu duhet jetë i bazuar në principe të caktuara, për neve për shkak principe rëndësishme që palët në dialog duhet të jenë të barabarta. Edhe në çdo kontekst ku ne kemi hasur çështje të pabarabartë, jemi munduar që ta vendosim principin e reciprocitetit, kjo është vendosur rreth në terren, por edhe në tavolinën e bisedimeve. Tet persona në rastin Brezovica janë arrestuar derisa janë pastisur 12 lokacione. Prokuroria themelore në Ferizaj ka njoftuar se 3 prej të arrestuarve janë ish zyrtar të Ministrisë së Mjedisit, ndërsa 4 janë pronar të kompanive ndërtimore të cilët dyshohen për keq përdorim të detyre zyrtare, marrje e dhënje rushfetit si dhe ushtrimi ndikimit. Ndërkaq, në aksionin e parë të njohur si Brezovica në muajin dhjetor të vitit kaluar, ishin arrestuar 10 persona, në mesin e tyre edhe ish kryetari i komunës së Shtërpcës Bratislav Nikolić, për të vazhduar më pas me aksionin e radhës në muajin janar të këtij viti, ku arrestuan 7 persona tjerë. Do të kaloj me informacione nga shëndetësia, 69 raste të reja me COVID-19 janë regjistruar në 24 orët e fundit në Kosovë nga marrja e 1552 mostrave. Gjatë kësaj periudhe nuk është shënuar asnjë rast i vdekjes. Në total, numri rasteve aktive është 1567. Të ndëruar shikues, do të vazhdojmë edhe sot imazhin e ditës me informacionet e fundit që vijnë nga lufta në Ukrainë, nga dita e 8, ku atje po vazhdojnë sulmet ruse ndaj Ukrainës, duke mos kursyer as civilët, madje as fëmijët, ndërkohë që thirrje për të ndihmuar të gjithë qytetarët në Ukrainë, veçmas edhe gazetarët, ka pasur vazhdimisht, është një iniciativë që është ndërmarrë nga qeveria e Kosovës e që është krahur nga Federata Evropiane e Gazetarve. Ne sot kemi zhvilluar një intervist pikrisht me sekretarin e kësaj federate, zotrin Guteras, dhe gazetarin nga Ukraina. Intervista këto të cilat i kemi zhvilluar vetëm pak më herët dhe do të juftojmë të ndiqni në vazhdim, por juftojmë që qëndroni me ne sepse do të kemi edhe mysafir tjerë të ftuar dhe intervista të tjera. Përshëndetje, zotri Ricardo Gutierrez nga Federata Evropiane e Gazetarve dhe zotriu Valdymiski, gazetar nga Ukraina. Përshëndetje, përshëndetje. Mirë, pra do të filloj nga ju, zotri Valdym. Si jeni, si keni familjen në këto momente? Kjo është pyetja e parë para se gjithë, apo punoni? Thank you lot. Ju falënderit shumë. Po. Unë dhe familja ime jemi në Ukrainë, jemi sigurt në Ukrainën perëndimore, në një vend të sigurt, këtu nuk ka bomba. Dhe e dini, fush beteja kryesore tani është përqendruar rreth Kievit dhe në lindje, në veri dhe në jug të vendit, por perëndimi është pak a shumë i sigurt për momentin. Neve si transmetues publik vazhdojmë të punojmë edhe në ato rajone ku kanë hyrë forcat ruse dhe kanë zënë ndërtesat tona. Dje kemi parë që forcat ruse kanë pushtuar ndërtesën tonë Kherson, që është një qytet në jug të Ukrainës, edhe nga aty është evakuar ekipi jonë dhe vazhdojnë të informojnë të gjithë popullatën lokale lidhur me çdo gjë që ndodh aty. Por, në rajonet tjera, pak a shumë është e mundur të punohet, pra jemi duke vazhduar të punojmë. Pasi, ju pyë nëse punoni sepse situata aty ndryshon çdo ditë, faktikisht çdo moment.
Po, është sigurt. Çdo moment marrim lajme, çdo moment mund të ndryshoj çdo gjë, siç e dini para dy ditësh. Kemi është sulmuar shtylla televizive në Kiev dhe ka kushtuar me shumë zhvendosje të kompanisë sonë në Kiev atje dhe çdo moment ndodhen gjërat e ndryshme gjithandaj Ukrainës. E dini që jemi transmetuos shumë i madh publik, kemi degë në çdo rajon, në 24 rajonet e Ukrainës, po ashtu kemi edhe kanalet televizive dhe radiokanalet kombëtare. Është shumë rëndësishme dhe kritike që të mbesim në vend të punës, të mbesim në detyrë dhe të njoftojmë publiku se çfarë po ndodh. Edhe një herë, Valdim, cila është situata për momentin, a ka sulme dhe a keni informata sa njerëz kanë humbur jetën deri më tani? Kam statistika të para dy ditësh, ka qenë mbi 500 civil. Nuk kam statistika sakta sa i përket humbjeve të armatës son, por mbi 9000 trupa ruse kanë vdekur këtu, ata i kanë humbur këtu. Pra, me siguri nuk ka qenë skenari i Putinit për të humbur kaq shumë trupa të armatës së tij, dhe kjo na inkurajon që neve me siguri kemi prishur planet e tij dhe tani është në një situatë ku ai do të jetë më shumë. Për atë do të ishte më mirë të negocionte në këtë moment derisa humbë forcat e veta. Valdim, duat vazhdoj këtë intervist me vendimin e qeverisë e Kosovës për të ndihmuar dhe ofruar strehim për gazetarët Ukrajinas. Si e vlerësoni ju këtë vendim të Kosovës në bashkëpunim dhe koordinim me Federatën Evropiane të Gazetarëve? Ju falënderit shumë, e kam parë këtë vendim lidhur me zhvendosjen e 20, nëse nuk gabohem, për mirësone pra për t'ju ofruar strehim gazetarëve dhe për t'ju dhënë paga edhe kolumbikok dhe mundësin për të vazhduar me punë. Është shumë rëndësishme për neve, pra çfarë do lloj të ndihmë të këtill, në veçantë ndihmë për gazetarët, është shumë rëndësishme të vazhdojmë të njoftojmë Ukrainasit për gjitha çështjet momentale në vend, për situatën ushtarake dhe të inkurajojnë kombin që t'i ofroj rezistencë invazionit rus. Ju lutem që ndroni me neve, sepse kemi edhe sekretarin e përgjithshëm të Federatës Evropiane drejt për drejt dhe do t'ju kthejem juve pak më vonë. Zotri Gutierrez, vendimi për cilin po flas është mbështetur nga Federata juaj. A mund të na ofroni pak më shumë holësi lidhur me këtë për të mbështetur gazetarët Ukrainas në bashkërendim me qeverinë e Kosovës? Po, mendoj që është shumë rëndësishme për qeveritë evropiane të tregojnë zotimin e tyre për të mbështetur gazetarinë e pavarur, në veçanti gazetarinë në Ukrainë në këtë moment të një dezinformimit të jashtëzakonshëm nga ana ruse. Pra, ky është një propozim që kemi diskutuar me qeverinë e Kosovës në një mënyrë shumë të shpejt, ishte vendosur brenda disa ditësh, dhe më duhet ta them, me të vërtet do doja t'ju falenderosha për këtë, sepse fakti është që qeveritë tjera tani në Evropë po propozojnë për të njëjtën. Jemi duke diskutuar tani me qeverinë e Malit të Zi, autoritetet e Greqisë janë po ashtu të interesuara të kopjojnë skemën e njëjtë, pra do të ishte shkëlqyer nëse nuk e diunë tani 15 apo 20 qeveri evropiane të ofronin programe të këtilla, pra programe strehimi, si që tha edhe Valdimi, pra është shumë rëndësishme për t'ju ofruar mundësinë që të vazhdojnë të kryejnë punën e tyre si gazetar, por nga një vend i sigurt. Mendoj se kjo është mundur
Dhe e mira po ashtu është qeveria në Kosovë. Menjëherë kishte kuptuar nevojën për të bërë këtë, për të përzgjedhur gazetarët, të vlerësuar aplikacionin në një mënyrë shumë të pavarur, pra qeveria nuk do të intervenoj, nuk do të ndërhyj fare. Është vendim i Federatës Evropiane të Gazetarëve, e cila është përfaqësuese e gazetarëve në nivel evropian, plus një tjetër organizatë e madhe, pra Qendra Evropiane për Liritë Shtypit me Selin Leipzig, edhe disa organizata në Ukrainë, pra të gazetarëve. Neve mbështetim në këto organizata për të vlerësuar nevojat. Pra, kisha thënë një proces krejtësisht i pavarur nga qeveria, nga ana politike, por po ashtu është një sinjal pozitiv nga ata në pushtet, në Kosovë, pra qeveria, kam fjallin për ata, për të fuqizuar gazetarët nga Ukraina dhe për t'ju treguar që me të vërtet është mundur të vazhdojnë të kryen punën e tyre nga largë, nga jashtë vendit, dhe shpresoj se shumë qeveritë të tjera do të ndjekin skemën e njëjtë, si që ka bërë Kosova, po, saktësisht. Okay. Mirë, Kosova ka dhënë shembullin për shtetet tjera dhe si që ju thash, Mali i zi është i gatshëm të bëjë të njëjtin si dhe Greqia është në rrugë, po ashtu. Shpresojmë që shtetet tjera antare të bashkimit evropian do të vazhdojnë me skemën e njëjtë. Zotëri Gutierrez, ju po ashtu keni publikuar letrën nga disa gazetarë ukrainas. Çfarë thoshin mesazhet e atyre gazetarëve? Mendoj që është sot vendosëm në mëngjes ta publikojmë këtë letër nga katër gazetarë nga Kharkivi. Siç e dini, Kharkivi është sulmuar shumë rënd dje nga forcat ruse dhe këta gazetarë kanë treguar, na kanë dërguar një mesazh të shpresës, duke thënë që në çfarëdo rasti ata do të vazhdojnë të kryejnë punën e tyre, pra kemi menduar që ishte shumë kurajo nga ana e tyre. Kam kontaktuar sot mëngjes me udhëhecin e sindikatës kombëtare të gazetarëve të Ukrainës, Sergej Tomilenko. Kemi diskutuar këtë që është edhe kishte thënë do të ishte mirë nëse do të mund të promovonin ose s'paku të shpërndonim këtë letër, dhe kjo ishte çfarë vendosëm, pra vetëm sa për të treguar gazetarëve të tjerë nga vende të tjera që gazetarët në vendin e tyre janë edhe më tutje të gatshëm të kryejnë punën e vet në një mënyrë të jetë pavarur, dhe ishte shumë mirë kur e pam që ata vetëm duan të raportojnë çfarë po ndodh. Pa, natyrisht ka pak kritika sa i përket mënyrës se si rusët sulmojnë vendin e tyre, por nuk është, mendoj se ka qenë një mesazh pozitiv, vetëm duke treguar që përkundër këtyre sulmeve të rënda e nganjëherë, edhe përkundër krimeve të luftës, sepse ballafaqohemi me krimet të luftës tani në Ukrainë, përkundër kësaj gazetarët do të donin të vazhdonin punën e tyre në një mënyrë normale, kisha thënë. Mirë, kështu, a do të ndërmerni edhe nisma të tjera për të mbështetur gazetarët e Ukrainës? Po, natyrisht, ne tani jemi duke u munduar të gjejmë disa masa mbrojtëse. Dini, është shumë e vështirë, sepse furnizuesit kërkojnë me disa javë para se të na dërgojnë helmetat, bulletproof vests and so on, pastaj ata pancerët, pajisjet mjekësore e të tjerat. Kemi dërguar një mision në Poloni dhe çështja është që të mendojmë edhe për planet e evakuimit. Kur e diskutova këtë çështje me kolegët ukrainas, ata nuk duan ta diskutojnë këtë temë, sepse është si të vepronit si tradhtar në Ukrainë nëse me ndoni për të larguar nga vendi, por është detyra jonë si organizata ndërkombëtare nga jashtë në nivel ndërkombëtar të mendojmë për hapat e ardhshëm. E ndoshta shpresoj jo, por ndoshta në ditët apo javët e ardhshme do të na duhet të evakuojmë disa gazetarë
neve. Vetë se kishim zhvilluar operacionet këtila në Kharkiv, kemi evakuar disa gazetar nga Kharkivi në Moldavi, ndoshta në të ardhmen do të na duhet të bëjmë operacionet këtila në një nivel më të madhë dhe duhet të jemi të përgatitur për këtë. Prandaj kemi dërguar në Poloni dhe në kufirin polak në fakt disa ekspert siguris, pra britanik ekspert siguris, dhe kam filluar të veprojnë nga një qendër vogël logjistike koordinuese në kufi në rrugën drejt Lvivit. Dhe nga ajo qendër do të kemi një lidhje më të mirë me bashkëpunëtorët tanë, sepse dy organizatat kryesore gazetare kanë vendosur që të largohen nga Kijevi të premten, pra në mbrëmjen ndërmjet të premtes shtunës, dhe tani janë zhvendosur në Ukrajinën perëndimore. Një nga organizatat është afër Lvivit, tjetra është afër Ivano-Frankivskit, në afërsi të kufirit hungarez, dhe si Valni thata, janë shumë të lirë në veprimet e tyre nga kjo pjesë e vendit e cila ende nuk është sulmuar nga armata ruse. Pra për neve është mundësi që duke dërguar këtë mesazh, këtë ekip të kemi një lidhje më të mirë me kolegët në terren dhe t'i ofrojmë mbështetjen të gjithë gazetarëve ukrainis, por edhe gazetarëve të huaj, të cilët punojnë dhe mundohen të mbulojnë luftën në Ukrainë. Mirë, tani i referohem edhe gazetarët Valdimiski, i cili do të donte të bënte ndonjë pyetje. Valdim, a keni ndonjë pyetje për zotrin Gutierrez? Po, ju falënderit shumë. Zotri Gutierrez, me siguri e dini që tani është një trend gjithandaj i botës që të shkputen të gjitha lidhjet me Federatën Ruse në gjitha institucionet ndërkombëtare. Për shembull, Këshilli i Evropës ka përjashtuar Rusinë nga takimi ministrave dhe asambleja përgjithshme. Disa federatat ndryshme sportive janë duke anuluar ngjarjet sportive në Rusi dhe duke përjashtuar pra ekipet e tyre të Rusisë nga garat e tyre. Para disa ditësh EBU-ja, Unioni i transmetuesve evropian, ka ndërprer kanalet ruse që kanë qenë antare të EBU-s, ndërsa tani Euronews-i dhe News Exchange, shkëmbimi i lajmeve me gjithë transmetuesit tjerë, nuk do të jenë të mundshme për gazetarët rus, për punëtorët medial të Rusisë dhe punëtorët shtetëror. Në këtë kontekst do doja t'ju pyesja lidhur me planet e juaja si Federata Evropiane e Gazetarëve, lidhur me organizatat antare nga Rusia. E di që e keni Media Forsa Jus si organizat antare, si vlerësoni sjelljen e tyre tani në kohë të luftës? A janë? A e kanë pozitën propaganduese apo ende janë një sindikat gazetareske? A kanë do një mundësi që të ndikohet për mes tyre që të ja servojnë të vërtetën popullatës së Rusisë, apo nuk janë në gjendje ta bëjnë atë dhe do duhet të përjashtoheshin nga organizatat ndërkombëtare si që janë FJ-ja dhe IFJ-ja? Po, në të vërtet, nuk kemi antar, por në fakt një organizat partnere është, pra, është një sindikat e gazetarve dhe punëtorëve të medial. Kjo sindikat është shumë kundër luftës, kanë publikuar një shkresë në webfaqen e tyre kundër luftës dhe në fakt janë duke u përndjekur nga qeveria ruse, nga autoritetet ruse. Është një organizatë e vogël, besoj që është rëndësishme që të mbajmë kontaktet e lidhjet me gazetarët e pavarur nga Rusia. Janë disa, natyrisht, janë nën presion, por është rëndësishme për neve që të mbajmë lidhjet me ata dhe duhet të dini që këta ka një mardhënjë shumë të mirë me kolegët nga Ukraina.
Sindikata e madhe nga Rusia ka vendosur që të largohet nga Federata Evropiane e Gazetarëve para disa muajsh. Pra sindikata e ruse e gazetarëve që është organizata e madhe në Rusi, më nuk është anëtare e Federatës Evropiane të gazetarëve dhe nuk kemi kurfar kontakti me atë organizatë. Do të thosha që më kanë befasuar disa deklarata nga ajo organizatë sepse ata kanë mbështetur për shembull vendimet e regulatorit rus për të imponuar cenzur ndaj gazetarëve rus në Rusi, si që dini, nuk mund të përdorin, nuk ju lejohet të përdorin fjalën luftë apo pushtim, invazion, lidhur me ngjarjet që kanë të bëjnë me Ukrainën. Natyrisht nuk është ky pikëqendrimi e asaj organizate son partnere, sindikatës e vogël, ne do të vazhdojmë të punojmë ata sepse ka një pozitë shumë të qartë dhe qëndrim të qartë lidhur me këtë luft jo ligjore dhe është rëndësishme të tregojmë që përkundër faktit që jemi këtu me gazetarët nga dy vendet, kemi një profesion të vetëm me vlerat e njëjta, nëse jeni gazetar i vërtet në Rusi, nëse jeni gazetar i vërtet në Ukrainë, ju ndani vlerat e njëjta. Pra, mendoj që është rëndësishme për organizatat tona që të vazhdojnë të mbajnë këto lidhje, po që të ushqejnë këtë ndjesit e solidaritetit ndërmjet gazetarve të vendeve të ndryshme. Kjo është synimi i federatës si që është e jona, por natyrisht neve jemi fuqimisht kundër çfarë do lloj propagande, dezinformatave dhe e dini, gazetaria është mu e kundërta e propagandës dhe dezinformimit. Pra, synimi është që të mbrojmë dhe të ruajmë gazetarinë. Dhe ka gazetarë që bëjnë punën si duhet në Rusi. Mirë, nëse nuk keni asgjë për të shtuar, duhet ju falenderojm shumë. Falenderit, ju falenderit kolegë nga Ukraina dhe i nderuari Zotri Gutierrez nga Federation of Journalists. Federata Evropiane e Gazetarëve, ju faleminderit shumë që ishit me neve sonte. Ndërkohë, agresioni i Rusisë në Ukrainë ka shkaktuar krizë të refugjatëve të cilët u janë drejtuar kryesisht të vendeve fqinje. Rumania është njëra prej tyre. Rreth 200.000 refugjatë deri më tani kanë kaluar në Rumani. Gazetari rumun Adi Moshani në një intervistë për RTK-n shpjegon situatën e fundit në këtë vend. Sipas tij, një shqetësim tjetër është për mundësinë që Rumania të përfshihet në luftë, shkaku i ndonjë gabimi nga ushtria e Rusisë, e cila mund të hedhë ndonjë raketë drejt këtij vendi dhe kështu në konflikt të përfshihet edhe NATO. Përshëndetje. Agresioni i Rusisë kundër Ukrainës ka bërë që një numër i madh i ukrainasve të zhvendosen në vendet fqinje si Moldavi, Hungari, Poloni e Rumani. Madje në këtë të fundit llogaritet se numri i refugjatëve vazhdon të rritet. Paralelisht me numrin e refugjatëve është rritur edhe shqetësimi se një konflikt i tillë mund të ketë ndikime edhe në vendet fqinje me Ukrainën. Sidoqoftë, për të diskutuar ndikimin që mund të ketë agresioni rus mbi Ukrainë në vendet e tjera përreth këtij vendi, drejt për drejt nga Bukureshti, flasim me Adi Moshujanu, gazetar shumë vjeçar në kryeqytetin e Rumanisë. Hello Adi. Përshëndetje Adi nga Prishtina. Hello from Bucharest. Adi, Romania is Ukraine. Rumania është vend fqinje i Ukrainës. A jeni të shqetësuar si shoqëri, si qeveri dhe si shtet në përgjithësi në lidhje me këtë situatë? Of course, the Russian invasion in Ukraine. Sigurisht, pushtimi rus në Ukrainë ishte shqetësim për të gjithë rumunët dhe sigurisht për autoritetet rumune. Më duhet të them se deri më tash që nga fillimi i pushtimit rus, më shumë se 131.000 refugjatë ukrainas kanë kaluar kufirin dhe kanë hyrë në Rumani, drejt për drejt nga Ukraina apo edhe nga Moldavia. Pjesa më e madhe tyre kanë lëvizur më tej drejt perëndimit në drejtim të vendeve të tjera fqinje dhe bazuar në të dhënat zyrtare të dhënat nga policia të publikuara mbrëmjen e kaluar, 28.000 refugjatë ukrainasë ndodhen në Rumani duke kërkuar ose kanë gjetur tani më strehimin dhe kanë vendosur momentalisht të qëndrojnë në vendin tonë.
A ka ndërmarrë qeveria e Rumanisë ndonjë veprim specifik, konkret, lidhur me situatën në Ukrainë? I must say that the Romanian government was rather late in the taking. Më duhet të them se qeveria rumune ka qenë pak sa e vonuar të ndërmarrë masa të tilla, por ndërkohë qytetarët të zakonshëm rumun e gjithashtu edhe OEC të ndryshme, kompani private janë vetë mobilizuar duke filluar që nga dita e parë dhe u kanë ofruar ukrainasve strehim ushqim, veshmbathje dhe i kanë drejtuar ata si refugjatë. Që nga dita e kaluar, qeveria jon ka filluar të bëjë më shumë për këtë problem dhe ka filluar të organizojë si për shembull kampe në afërsi të pikave kryesore kufitare nga të cilat refugjatët ukrainas po vinë ngadalë, por më mirë vonë se sa kur ata kanë filluar të organizojnë gjithë procesin e pritjes së refugjatëve dhe do t'ju sigurojnë kushte për jetesë në Rumani. Mendoni se këto përgatitje janë të mjaftueshme apo Rumania do të ndryshojë diçka? Dhe nëse jeni aktualisht në këtë situatë duke pritur edhe më shumë refugjat? Derisa situata në Ukrainë aktualisht nuk po jep asnjë shenjë shpresë për qetësim, atëherë jemi duke pritur edhe më shumë refugjat nga Ukraina dhe sigurisht se për llogaritja se sa mund të jetë numri është vështirë të parashikohet tash për tash. Mënyra zyrtare e organizimit dhe masat për të pritur refugjat janë në proces. Më duhet gjithashtu të them se Bashkimi Evropian ka njoftuar se ka ngritur programet e veta, përfshirë edhe ato financiare, për vendet që drejt për drejt presin refugjat. Në këtë rast po flas për vendet antare që kanë drejt për drejt kufinjet me Ukrainën dhe shpresoj se do të sigurohen resurset për të mbajtur këtë situatë nën kontroll, në mënyrë që jeta e ukrainasëve refugjat të jetë sa më e lehtë. Adi, bazuar në bisedat tuaja të përditshme me qytetarët rumun, cili është shqetësimi i tyre më i madh në lidhje me situatën në Ukrainë? Së pari, kjo krize ukrainës, kjo luftë e ukrainës, risjell kujtime shumë të këqija për popullin ruman, sepse pas luftës së dytë botërore, Rumania ishte në okupim sovjetik, deri në vitin 1964. Sigurisht se kjo risjell kujtime të pushtimit të Çekoslovakisë në vitin 1968, kur qeveria komuniste atëhershme e Rumanisë kishte kundërshtuar dhe protestuar. Në anën tjetër, është vërtet një val të solidaritetit me popullin ukrainës. Dhe them këtë, sepse si që theksova, shumë njerëz të thjeshtë, organizatë e qeveritare, kompani të ndryshme janë mobilizuar që të ndihmojnë ata sa të jetë mundur. Gjithashtu, më duhet të them se arsye për shqetësim është të përshkallëzimi i situatës së krizës së energjisë elektrike. Tashmë për disa muaj çmimet për energji elektrike, derivatet e gazin kanë pasur rritje të tmerrshme në treg. E tani me luftë dhe perspektive në dobësuar për paqe i bën këto shqetësime edhe më të dukshme. We are going to talk a little bit later regarding this. Do të flasim pak më vonë në lidhje me situatën ekonomike në Rumani, por nëse flasim për shtetin, cili është shqetësimi më i madh për autoritetet rumune në gjithë këtë situatë? Apart from the problem of the refugees, there is of course përveç problemit me refugjat, edhe nëse ata nuk e thonë me zot lart, ka shqetësime se kjo luftë mund të përhapet më shumë drejt perëndimit dhe mendoj se ky është shqetësim për të gjitha vendet. Bashkimi Evropian sigurisht se ato të lindjes janë më shumë të shqetësuara, e kjo sigurisht se do të mund të ishte një eskalimi pa precedent dhe do të shtynte NATO-n të përgjigjej, dhe ne nuk e dim se çfarë do të ndodhte pas kësaj. Sigurisht se është kjo frikë e luftës aktualisht prezente në Rumani. Po, derisa përmendet NATO-n, ne kemi dëgjuar se çfarë NATO-ja dhe Bashkimi Evropian kanë deklaruar. Megjithatë, derisa Rumania është antare e NATO-s dhe vend antar i Bashkimit Evropian, a ndiheni më shumë të sigurt? Po, më duhet të them këtë, me që kufit e NATO-s, kufit e BE-s duhet të jenë së paku princip si vije kuqe ndaj ndonjë agresioni të mundshëm, e në anën tjetër si qytetari zakonshëm rumun nuk mund të mos mendosh se Rumania nuk mund të jetë shënjestra tjetër e Rusisë, nëse gjërat fillojnë të dalin jashtë kontrollit nga ajo që është tani. Is there
A ka ndonjë skenar më specifik nga i cili më së shumti Rumania ka frikë, sigurisht, bazuar në opinionin tuaj? My opinion is that the main risk in all this context. Në opinionin tim, mendoj se rreziku më i madh në gjithë këtë kontekst është gabimi ushtarak. Dhe sinqerisht e them këtë se çdo gabim shënjestre, për shembull nga pala ruse, do të synte një kërkesë për kundërpërgjigje nga ana e NATO-s dhe nga kjo do të kalonim në një eskalim që askush nuk do ta donte. Në anën tjetër, siç e dini edhe ju, ndoshta e dini, SBA ka rritur numrin e prezencës ushtarake në Rumani për 1000 ushtarësh, Franca edhe për 500 trupa të tjerë për arsyen e njëjtë, dhe ata po përgatiten për rritjen edhe më të lartë të trupave të NATO-s këtu në vendin tim. E problemi në këtë pikë është se nëse bisedimet nuk janë të mundura, atër kjo levizje e trupave të NATO-s nga Evropa drejt Rumanis do të shikoj nga pala ruse si përgatitje për ndonjë agresion, për të cilin amerikanët kanë thënë se nuk kanë një plan të tillë. Ata kanë vazhduar ta përsërisin se nuk do të dërgojnë trupa në Ukrainë, por sërish, konfuzioni dhe keqkuptimet gjithmonë janë të mundshme, dhe ky është një rrezik për eskalim edhe diçka që për llogaritet këtu në Rumani. Based on fact that Romania is a huge country, Ukraine. Bazuar në faktin se Rumania është një vend i madh, Ukraina është gjithashtu një vend i madh, e derisa ju punoni në një media të specializuar edhe për çështje ekonomike, cili është ndikimi i krizës në Ukrainë në ekonominë e Rumanisë? Up until now, deri më tani ndikimi vetëm drejt për drejt ka qenë përkeqësimi i situatës së tregut të energjisë. Çmimi i gazit është rritur më shumë se para disa muajve, sepse tashmë ka kohë që po vazhdon të rritet. Situata është e njëjtë edhe me energjinë elektrike, ku ka pasur rritje të çmimit. E në anën tjetër, nëse flasim në aspektin teknik, nuk ka pasur probleme të tjera me furnizime, përfshirë edhe furnizimin me rrymë apo me gaz. Eksporti i gazit rus drejt Rumanisë ka rënë, por fakti është se kushtu është situata për tërë Evropën. Në anën tjetër, inflacioni në përgjithësi ka shkuar duke u rritur dhe pritet të rritet edhe më shumë për shkak të luftës. Ndërkohë, Banka Kombëtare e Rumanisë ka deklaruar se nuk ka ndonjë ekspozim të bankave rumune përballë sistemit bankar rus, të cilat janë nën sanksione shumë të rënda të vendosura nga Perëndimi, e tani për tani, shkaku i luftës nuk ka ndonjë problem financiar në Rumani. Adi, krejt në fund duat të dëgjoj parashikimin tuaj, bazuar në këndvështrimin tuaj. Mendoni se kriza në Ukrainë do të zgjas, apo se ajo do të ketë një fund më të shpejt? I hope and pray that negotiations between the shpresoj të lutem që bisedimet mes palës ruse dhe asaj ukrainase do të jenë të mundur të jenë të sinqerta, këmbgulse të ndodhen sa më shpejt të jetë mundur, por që të ndodhë kjo, operacionet ruse së paku duhet të ndalojnë, sepse nëse nuk do të tërhiqen që tani për tani, këtë asho si të pamundur. Prandaj, nuk do të mund të jepja ndonjë parashikim, por vetëm mund të shpresoj që konflikti drejt për drejt do të ndaloj dhe të bëhet e mundur mbajtja bisedimeve. Adi Moshojanu, faleminderit shumë për intervistën dhe kohën tuaj. A pleasure. Thank you. Të ndërruar shikues, do të mbesim tek e njëjta temë, do të flasim tani në studio me Valon Muratin nga Lëvizja Përbashkim. Mirëserdhët. Mirë se gjeta. Atër, duke i përcjellur lajme që po vinë nga Ukraina, po e shohim që çdo moment atje po ndryshon diçka. Sulmet nuk po ndërpriten, edhe pse dy delegacionet, ai Rusisë dhe ai Ukrainës, edhe sot kanë zhvilluar një takim, por pa rezultate deri më tash nga raportime që i kemi parë deri më tani. Si jeni duke parë gjithë këtë luftë në Ukrainë? Me tregu drejtën, nuk është shumë falendëruse me parashiku zhvillimet atje, sepse e ka shumë faktorë cilë të shtirë të njohim deri në fund. Por duhet të operoj me këto zhvillime që pak a shumë po shpërfaqen edhe me ato të dhëna që i kemi. Si do qoftë, është një agresion i pashembull, ta thëmë, në Evropën e shekullit 21, kur njërë pa provokume sulmohet një shtetë i pavarur edhe sovran. Në anën tjetër, kemi një rezistencë për lakmi, po pak a shumë
për mua është edhe e pritshme sepse Ukraina është një shtet i madh, një shtet i cili edhe në kohën e bashkimit sovjetik ka qenë antar i Kombeve të Bashkuara. Dhe rrjedhimisht ka edhe një traditë, ta them, të shtetformimit, të ndjenjes ndaj shtetit. Në anën tjetër, besoj që kjo luftë e ka tronditë goxha shumë, e ka dridhë këtë trendin që ne njojmë, këtë trendin botërorë ekzistues, edhe kam përshtypjen që një prej qëllimeve ka qenë që edhe të ndryshoj. Pra, presidenti Putin dhe Rusia është ndje mjaftueshëm e fortë në një moment caktuar që të bëjë përpjekje të ndryshoj këtë rend, ta them, botëror, këtë kornizë të marrëdhënieve ndërkombëtare, t'i godas këto institucione ndërkombëtare multilaterale që pak a shumë, sidomos pas viteve 90-ta, kryesisht janë bazu në vlerat liberale, janë dominuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe alat e saj të Bashkimit Evropian. Dhe rrjedhimisht që të rivendosë Rusia një balans tjetër të forcave. Në Ukrainë është e qartë që synimin e ka ta them që Ukrainën mos ta lejoj të futet në NATO. Nështë këtë qëllim ta them në një formë edhe e ka arrit ta vendos një vij tre gjeopolitike ku do të rikthehej spaku përmes interesave në ato vija, në ato shtetet cilat kanë qenë pjesë të bashkimit sovjetik. Dhe për mu mbetet e pa qartë cili është qëllimi i brendshëm në Ukrainë. Paka shumë kjo është ai qëllimi që e ka të jashtëm në raport me sistemin ndërkombëtar, në raport me vendosjen e vijave të reja gjeopolitike, po se cili është qëllimi i brendshëm, me të shihet a dëshiron përveç aneksimit që e ka bërë Ukrainës të aneksoj edhe ato republika që i kanë njoft, a do të shkojë pak më gjatë sepse ajo pjesa ta them rusofone, ndonëse jo gjithë janë rus, por rusofone shtrihet deri në Odesa, dhe a ka një synim të tillë, unë të mbetet të shihet sepse u përcjelli edhe analizat, u përcjelli edhe komentet, edhe nuk është që ka shumë pajtueshmëri mbi qëllimet se çka dëshiron të arrijë Putini edhe Rusia brenda. Në anën tjetër ka edhe pak ta them informata nga rrethi sepse ai zyrtarisht thot nuk është një operacion special për të ndihmuar popullsinë e Donbasit, domethënë dy republikave cilat ai ka njoft. Pra një krejt këtë invazion që duke ndodhë në Ukrajinë nga 3-4 anë, ajo që unë një operacion dhe ashtu ja pak a shumë ja shpërfaqe dhe publiku të rusë. Për të ndërgjithur me këtë që e thatë se kjo e ka ndryshua randin botëror, a do tjetë Evropa më e njëjtë pas këti rasti? Nuk po thëmë që e ka ndryshu, e ka të rëndit, e ka drill, a do të ndryshoj, mbetet për të po, pa pasoja nuk do tjetë. Se sa do të jetë kjo dridhje, se sa do të ndryshoj sistemin aktual, mbetet që jetë. Nuk e di sa, po besoj që këtu i ka pas një gabim në vlerësim, në kalkulim të presidentit Putin, sepse Evropa, si me thonë, ka reagu me shpesit madhe në unifikim. Ajo që thjesht nështë e u kishtë dashtë vite, dekada, sidomos në politike në përbash të jashtëm dhe të siguris, që është një komponente rëndësishme saj, po që disi ka shku shumë nga dalë për shkak interesave të ndryshme të shteteve aty, është shpejtu jashtëzakonisht shumë dhe askush nuk e ka prit një reagim kaq shpejt, një unifikim kaq të madh të Shteteve të Bashkimit Evropian, një dhënje kaq shumë kompetencave Brukselit zyrtar, pra e cili tash ka marrë edhe rolin, ta them, të prokurimit të armatimeve për Ukrainën, cilat pak a shumë do t'i dhurojnë shtetet. Në anën tjetër, kjo ka bërë që kemi një afrim më të madh të Brukselit, Shteteve të Bashkimit Evropian me Washingtonin, të forcohet Alianca Euroatlantike, e cila paka shumë në dekadat e fundit, sidomos prej luftës në Irak e këtej, ka qenë goxha e qarë dhe ka shku, ajo qarje ka shku duke u rritë. Me këtë veprim të Rusis, e cila nështë ka llogarit që kjo qarje të rritët, apo të fos ujë më shumë në këtë qarje, të transatlantike, po edhe në brenda evropiane, një farë forme duke bërë një vlerësim të gabushëm Putini dhe Rusia e ka bët kundërtën. Pra, kemi një fuqizim të bashkimit evropian, të projektit evropian, spaku dheri tash edhe të raporteve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A e kemi edhe një bashkim evropian më të unifikuar? Po, gjithsesi, po këtë po përpiqem të themë, do të thotë mas kësaj ne kemi një Evropë me shumë zë Franca dhe Gjermania që janë dy shtyllat e saj dhe që kanë qenë shpesher skeptike në këtë drejtim, realisht tash po shëndrohen në një farforme
në një farë motori të një politiket përbashkët. Sigurisht, presidenti Macron për bën përpjekjen që të mbaj një lidhje zyrtare me Moskën, sot kishte prap një bisedë me Putinin, por po besoj që në këto 10-15-20 vitet e fundit nuk kemi pa një Evropë më të bashkuar edhe më dinamike, jo vetëm të bashkuar, sepse ata nëherë kanë qenë të bashkuar në një deklarim, por kanë qenë krejtësisht, ta them, të përqarë në përcjelljen e një deklarate, një vendimi e tjera. Tash kemi edhe përcjellje konkrete në vendimarje të deklarimeve të përbashkëta. Që të flasi pak për ndikimin që mund ta ketë edhe në rajonin ton, a mund të pritet ndonjë ndikim konkret në rajonin ton? Ose një zgjerim edhe në vendet e tjera? Ndikim gjithsesi do të ketë. Këto zhvillime po kanë ndikim se s'pari këto sankcione ekonomike që kanë vendosur Rusisë do të na shtrejtojnë jetën. Kjo krizë ekonomike qoftë në çmimet e naftës, qoftë në prodhimet në këto ushqimore, për shkak që Ukraina trajtohet si një hambar i Evropës i dritit, do të prekin jetën tonë edhe në planin ekonomik. Por po besoj që edhe në planin politik edhe sigurisë. Ma te për natë politik po, dhe sigurisë, ndoshta ishte fokusuar. Mund të ketë zhvillime. Ballkani Perëndimor i ka, ta them, 3-4 pika nevralgjike të nxehta. Ajo më problematike është Bosna dhe Hercegovina. Rusia me politikën e saj, duke përdorë Beogradin zyrtar, vazhdimisht i ka përdorë këto për t'i trazu. Bosna mbetet një ambient i trazushëm, cilin mund t'a bëj të tillë apo të tensionuar, qoftë Rusia vetë, qoftë Rusia përmes Serbisë, po gjithmonë t'u e shfrytëzu atë brishtësin e strukturës shtetërore atje dhe ekzistencën e Republikës Sërbe dhe qasin që e ka elita sërbe në raport me shtetin e Bosnës. Kemi malin e zi, i cili është problematik për mbrenda, për shkak të numrit të madh sërbe dhe roli që e lunë kisha ortodokse sërbe dhe shteti sërb, në anën tjetër është i mbrojtur nga jashtë sërbe antari NATO-s, por kjo nuk e shpëton nga mundësia e brishtësis mbrenda. Dhe kemi Kosovën, i cila në planin etnik 95% shqiptar është duket më kohezive, po për shkak situatës në veri dhe fakti që ne nuk jemi të njohur nga Serbia, nga 5 shtete anëtare të BE-s, nga 4 shtete anëtare të NATO-s, ne kemi këtë brishtësinë, ta them, të shtetë ndërtimi, të qenjëson një shtet i plotë sovran në mesin e shteteve në marrëdhënie ndërkombëtare dhe mundësinë që Serbia, po edhe Rusia, qoftë vetë qoftë bashkëpunim me Serbinë, ta shfrytëzojë veriun për ta destabilizuar Kosovën. Por në këto momente të dridhjeve të mëdha, të ndryshimeve të mëdha për popujt e vegjël se shqiptarët dhe shtetet e vogla si Kosova, Shqipëria e tjera, nuk janë vetëm momente të rrezikut, janë edhe momente të mundësive të mira për të përfituar që të eci më shpejt në zhvillimin tonë të brendshëm, në krijimin e një ambienti më të sigurt, në zhvillim ekonomik, stabilitet politik e tjera. Dhe mendoj që këto duhet të shfrytëzojmë maksimalisht. Është një e fati madhë që ne jemi drejt përcaktuar me Aliancën Euro-Atlantike, me BE-n dhe Shtetet Bashkuara të NATO-s, Amerikës dhe me NATO-n. Këtë duhet punojmë shumë që ta forcojmë. Është fat që jo vetëm Kosova, por këtë faktori shqiptar është pjesë, Shqipëria është pjesë e NATO-s, tash është edhe Maqedonia ku jetojmë 30% shqiptar. Dhe në anën tjetër kemi një Serbi në pozitë të brisht politike, për shkak se po bën përpjekje të vazhdoj ta luaj atë lojën me disperëndimit edhe lindjes, me disperëndimit edhe Rusisë, që në këto momente nuk është shumë e lehtë. Dje siç e pa Serbia në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara votoi pro rezolutës ku dënohet sulmi i Rusisë ndaj Ukrainës, një votim për mua taktik sepse është në linjën e saj që është e mbron parimin e integritetit dhe sovranitetit territorial dhe ta krijojë një lidhje indirekte midis intervenimit të NATO-s në Kosovë dhe intervenimit rus atje. Do të thotë, dhe t'i trajtoj spoku indirekt njërë të barabart, dhe në anën tjetër, përmes kësaj vote, disi ta balancoj faktin që nuk është duke vendosë sankcionën ndaj Rusisë. Kjo e fundit, pozicionin e Serbisë dhe bën shumë brisht, sepse e ka obligim që t'i harmonizoj politikën e jashtme me atët të bashkimit evropian. Kjo situatë kryon një hapsirë të mirë për neve, që të punoj me aliatët tonë, nështë atë shikoj mundësit, më shpejt antarësohemi në Këshillin e Evropës, një punë shumë e mirë, sot do përmendja dhe Gjermania, që të shojë mundësit për antarësim në NATO, të na njojnë 5 shtete,
për të shiku procedurat e një raporti, ta them, intenzim institucional bashkimit evropian, por njëkohësisht menoj unë hap edhe shumë tema të tjera në planin afatmesëm dhe afatgjatë, nuk po them që menjëherë, qoftë edhe të një riarranzhimi tjetër në Ballkan, ku faktori shqiptar, Kosova, Shqipëria, mund të përfundojnë edhe në një entitet shtetëror si aliati më i sigurt i perëndimit në këtë rajon. Po që kur po flasim për Serbin, raportin mes perëndimit edhe Moskës, në fakt Gjermania, sidomos për edhe bota tjetër, perëndimoria bëri me dije se nuk mund të vazhdojnë më tutje ose me perëndimin ose me bashkimin evropian, por jo me të dyja. Por edhe një element, për shembull, sot në kuvendin e Kosovës, derisa u miratua rezoluta kundër agresionit në Ukrainë, e pam veprimin e deputetëve të listës serbe, të cilët e kthyen për mbys fotografinë flamurin e Ukrainës, të cilën e mbanin gjithë deputetët e tjerë, në fakt. Shiko, unë po them që nëse lista serbe është zgjatimi i Serbisë në Kosovë, dhe ne kemi etike zgjidhjen e problemeve me Serbinë, duke shfrytzuar dialogun, duke shfrytzuar këtë moment të mirë, ta them, për Kosovën në kuptimin gjeopolitik dhe vështërsinë që Serbia do ta has. Por në esencë nuk ai veprim nuk habit. Thjesht është produkt i një politike të caktuar dhe thjesht edhe lista serbe, edhe ata përfaqësues politik cilët i kontrollon Beogradi, mund me qena elementi që të bëjnë përpjekje për ta destabilizu Kosovën. Por mundësine vetëm për ta destabilizu, kështu ta them në kuptimin e plot fjallës e kanë veriun e vendit ku Kosova ka qasi shumë të kufizuar, apo ta them një sovranitet shumë të kufizuar atje dhe ku Serbia realisht për mes institucioneve të veta kontrollon jetën institucionale, jetën publike, atje. Ne do të jemi të kujdesshëm prej ndonjë lloj incidenti. Duhet t'i tregojmë gjithëve që ne nuk kemi asgjë me pakicën serbe, me serbët këtu. Problemi ne kemi me Serbinë, edhe duhet ta përqendrojmë punën tonë atje. Normalisht gjithmonë në këtë proces duke mos i harruar shqiptarët në Kosovën lindore, sepse besoj që në këto marrëdhëniet edhe në këto dinamikat e reja që do të krijohen në Ballkan, ka mundësi që ne, qoftë në procesin e dialogut, përmes reciprocitetit të kërkojmë zgjidhje, ta them, të njëjta për të dy popullsitë që jetojnë në shtetet përkatëse. Unë nuk jam prej atyre që shoh në rrezik të madh, në kuptimin shoh rrezik të trazirave, të destabilitetit e tjera, por Serbia nuk është në pozicion që ta bëj atë. Nuk është në pozicion që të bëj asë në ndërhyrje ushtarake në veria dikun, mund të trazoj, po, indirekt, sepse mos të harrojmë që në Kosovë ne e kemi NATO-n, ne e kemi KFOR-in, është situatë tjetër në raport me Bosnën, e cila vërtet është shtet i njoftën, po për shkak strukturës popullësisë brenda është më e rrezikuar të destabilizohet, dhe unë besoj që kemi edhe një popullësi e cila e din çka është liria, edhe cila për asnjë moment nuk do të hezitoj që ta mbroj vendin e vet. Po, Valë, një lajm të fundi që po më njoftoi në gazetarët e redaksisë Botës, kolegët nga redaksia Botës, në fakt Zelenski ka kërkuar një takim ball për ball me Putinin. Gjithashtu ka kërkuar nga bashkësia ndërkombëtare më shumë aeroplan, nga se e dim që kërkesa kryesore këtyre ditëve e Ukrainës është që Bashkësia ndërkombëtare të ndaloj fluturimin e fluturakeve të Rusisë mbi qiellin e Ukrainës. Për qenë realist, disa prej këtyre kërkesave kanë kuptim edhe propagandistik, por unë nuk pres në asnjë moment që NATO-ja të vendosë në no-fly zone, më thonë në hapësirë ku ndalohet qarkullimi i fluturakeve ruse, sepse ashtu si që ka thënë prej presidentit Biden e deri tek ushtarakët Amerikanë përfaqësuesit Evropian, këtë do të nuk kuptën të luftë me Rusinë. Dhe përëndimi dhe NATO-ja nuk është e interesuar për luftë, është e interesuar ta ndihmoj Ukrajinën të mbrohët dhe ta fitoj luftën vetë tashmo me përkrajën e përëndimit, me sankcione, me armatim, me armatosje të saj, dhe është e interesuar ta mbroj shtetet antare, ta mbroj nga kërcënimi rus, sepse mos harrojmë ne kemi një situatë delikate në shtetet baltike, ku thjesht Rusia asnjëherë nuk
është pajtu deri, ta thëmë kështu, në njërë thelpsore me pavarësinë e tyre. Kemi një situatë gjithashtu të breshtë të Moldavia me Transdinistrin, pra ka momente ku Rusia mund të vazhdoj edhe jashtë Ukrajinës, duke përfshi edhe Evropë, edhe Ballkanin Perëndimor. Pra në këtë drejtim unë e shoh kështu, takimi është sigurisht Zelenski është ndërruar nga një ish komedian në një president serioz, do të thotë i cili po i qëndron balt popullit në përpjekjet për të mbrojt nga agresioni rus, dhe këto takime për mu janë krejtësisht normale, edhe ma dion pjesën i guximit që e ka ai politik për të përball, e në herë do të marim sim edhe ne, sepse shpesher kemi ditë që t'jemi shumë ngurt në këto takime, nuk bën takomi me këto, nuk bën takomi me ata, ajo është kriminal, kjo është kështu, aja shtu, dhe jemi futë në një betejë mbrëmshme politike, përderisa ne asnjëherë s'duhet të friksohemi takimeve, ashtu do të jemi të guximshëm si presidenti Zelenski, i cili thjesht dëshiron të takohet me Putinin e sigurisht t'ia thot gjithë ato që duhet t'ia thot aty. Nënën tjetër Perëndimi e kam përshtypjen që i unifikuar, i dinamizuar, është fut indirekt në luftë përmes përkrahjes, përmes sankcioneve, por mos të presim diçka më shumë. Zotri Valon Uratu, ju falenderoj shumë që ishit me ne sot. Faleminderit gjithashtu. Atëherë, të nderuar shikues, me kaq po e përmbyllim edhe sot imazhin e ditës, edicioni qendror i lajmeve është në orën 19:30, para mbylljes një bloki marketingut.